Dy persona janë arrestuar dhe një i tretu shpall në kërkim si të dyshuar për vjedhjen e katedrales Ngjallja e Krishtit në Korçë. Të arrestuarit janë Joan Cigare, 23 vjeç, i dënuar edhe më parë për vjedhje, dhe Genci Arifi, 42 vjeç, të dy banues në qytetin e Korçës. Në kërkim është shpallur edhe një 26 vjeçar me inicialet AN. Burimet thonë se ka qenë 23 vjeçari, i cili është shoqëruar i pari në komisariat, pasi ishte identifikuar pas këshyrjes së kamerave të katedrales të sekuestruara ditën e ngjarjes. Në këto kushte, i riu është detyruar të bashkëpunojë me policinë pas marrjes në pyetje. Ai ka pranuar grabitjen dhe ka zbuluar edhe emrat e dy bashkëpunëtorëve. Cigare është person shumë i njohur për policinë e Korçës, pasi është ndaluar dhe dënuar për vjedhje, kryesisht pas qyrash dhe aksesor makinash në qytetin e Korçës, ndërsa njihet edhe si përdorues i lëndëve narkotike. Ata dyshohet se hynë në katedralin e Korçës gjatë meshës së të dielës dhe qëndruan të fshehur aty deri në orët e para të mëngjesit të së hënës, kur kryen grabitjen. Tre personat thyen dhe dëmtuan dy prej arkave ku grumbullohen të hollat e besimtarve, duke përvecuar një shumë prej 20.000 lekësh të reja, që Mitropolia e Korçës i përdor për strehën e të varfërve. Pas ngjarjes, Mitropolia Ortodokse e Korçës shprehu shqetësim për rastet e përsëritura të grabitjes së objekteve të kultit dhe mos arrestimin e autorëve në shumicën e rasteve. Ky ishte rasti i tretë i grabitjes së katedrales ortodokse në Korçë në harkun e pak viteve.